të aventurave tona. Kjo është klasa, klasa e parë ku e kom kryo në mësimin. Para me nu, para 20, nuk e di 25-6 vjeta ku kom qenë klasë të parë. Edhe këtu kanë qenë 3 rende me banka, na kemi qenë gati 35 në zansë me një klasë. Edhe unë, jo mullë, rendin e mesëm, edhe këtu në fund, edhe më ka thonë mësusja, ullë anisa se t'je ma e gjata në klasë, edhe kom qenë e ullë në këtu në fund. kom shumë emocion, sepse që sa vjetës kom hynë këtë klasë, ma. Kjo të tashu pas ka shëndru, pas ka bo në parashkullor, për fëmijët e tjerë. Unë u vonova për orën e parë, por mësuesja ime nuk më qërtoj. Çfarë festa është 7 marci? Urdhëna. 7 marci është festa e mësuesve. Shumë bukur. Kjo është pra dita e mësuesit. A di ti kush më thanë, pse thirret dita e mësuesit? Sepse në vitin 1887 në Korç ka qenë kjo mësuitoria e parë. Edhe mandi përpara kanë marrë përmësime më shëtsa që pushtetja osmanës mi nuk i ka leju shqiptarë më mësu, me studiu mirë. Edhe mandi kur u hapë përsëtoria e parë, ka me do që adet me shpallë 7 marsës i ditë mësusit. A kanë do një histori, a kanë do një kujtim që na nashtim me mëndu për këtë datë të bukur të 7 marsës? Deri në datën kur tha Anisa, 1887, a ka egzistu shkolla Shqipe, a ka në mujtë mitë përse ju me shku me mësu, me ledzu, në gjuhën albare. Hajde, real? Në ka njërë ushtira Osmane që të mësonin edhe të mbari në gjuhën e tyre. Pra ndaj, në atë vit që tha, është hapur shkolla e parë, edhe në 7 marsë. Ashtu pra, dhe më thonë deri atëherë, nuk është mësu në gjuhën shqipe, nuk kanë guxuar, kanë qenë kushte rrethana të vështira, të okupatorëve të ndryshëm, turq, grek, serb, bullgar. Atë më thonë, gjithë këta popuj neve na kanë pengu me mësu në gjuhën tonë shqipe. A kanë pasë drejtë? Jo. Ju, pra, gjdo njeri ka të drejt me linë, mu rritë, mu shkullu në gjuhën antarë. A keni ndëgju ndo një hemen për këtë në mësuzve të parë, që të cilët i ka mësu fëmijët shqipë, ndo një hemër? Hajde, Ria. Mësuzve ime mëson për të gjitha gjërat, nga një nda Shqipe dhe në histori. A më një pyje? Urdhë. A për nga të regon e më të mësusve dhe nga të shkruen? Po, si urdhënoni, Anisa, njerëzit e parë që të cilet vanë shumë për shkollën Shqipe në qytetin e Korçës ishin Pandeli Sotiri, Petro Nino Luarasi, pastaj, Motrat Qiriazi, Mësusa më një pyetje, cila ka qenë mësusja jote? Mësusja ime e parë, unë jam shkollu në qytetin e Gjakovës, ka qenë Hidajete Domi. Ka qenë mësuse e qetë prej natyres, e dashur. Pak e kom taku të moshuar, por ka qenë si nën e dytë. E afërt shumë me ne dhe një butësi të pasfigurshme ka pasë ndaj nxënësi. Hajtë si. Mësuse, a ke ndjohë ndo një nxënëse që e ke pasë? Po, mësuse, ju i njefni ata. Unë kom pasë shumë nxënës të mirë, të daluar dhe të sukses shumë në jetë, shumë. Për tëre mundë me thanë se janë ma të afërt për ju, fëmije, dhe i njefni, si kurse është, për shembol, Anisa. A njefni Anisa? Po, Anisa! Ashtë pra, Anisa Ismaili, aktore, teatrit, filmit,
nane të fëmijëve të bukur e të suksesshëm, pra Anisa. Por është edhe korabin, korab shaqirin, a doni muzikën? Po, e njofim këngëtarin, mësuse. A njëfni? A e ka qenë zasi ju? Po, e haj. E tjetër, mësuse, kush e ka qenë dikush tjetër? A njëfni tjetër, zasi Sulimani, që puna këndon operat bukur. A njëfni? Cëllë ka qenë të 7 mars e ti preferuar? Unë mësusja nuk i veçaj asë një 7 mars. Se çdo 7 mars ka qenë fest edhe jenë gëzu të gjithë që po na vjen edhe pranvera, por edhe festat e 7 mars. A po pa kështë pak ma e veçat për 7 mars? A kjerë, sot qenë ka qenë veçanta, ha Rana? Do me thunë sot, sepse ne këtu së bashku me Anisen, me Anisen e bukur e të mirë, e të vyshme, e artistike, shumë. Po e këntojnë në mënyrë të veçantë, duke kryu, duke bërë një pjesë të vogël për fëmijë, një emision të mirë, që do t'ju shërben të gjithëve për më njoftë me ditën e 7 marsi dhe me ditë se Anisa hapat e pari ka marrë në këtë shkollë. Kush ka përgatit diçka për ditën e mësusit? Do një poezit vogël ose disa fjali. Hajde, Rea. Mësusja ka fuqin të frymëzoj e të përkrah me mendimet e nxënësve të saj. Ajo është një ndriçuese në rrugën tonë të ditorisë. Ajo është si një nën e durushme me përkushtim ndaj nesh. Ajo na nxit të jemi më të mirë me mësimet, të jemi më të mirë me njëri tjetërin, më të mirë dhe me talentet që zotërojmë. Mësuesja edukon brezat që do të vinë të ardhmen e Adreut. Ajo mbart misionin me fisnik. Prandaj, puna dhe mundi i saj ka vlerën më të madhe shpirtërore. Prandaj, ato nuk haron kurrë. Dashuria dhe përkujdesi që ato kanë për ne është dashuria dhe përkujdesi si një nëne. Unë, Sira dhe Anisa kemi përgatit një poezi. Une do e lexoj strofën e parë, Sira dytën dhe Anisa dy strofat e fundit. Shumë bukur, shumë bukur, na thon keni bën një punë grupore. Po, shumë mirë. Edhe më mirë. Hajde pra, do të na lexosh ti strofën e parë? Po. Hajde. Ma. E bukur si një lule në një buket me plot ngjyra. Si një pranverë me aromë të mirë, jeti oj mësuesja jonë. E adhurueshme ende pa të njoftë, e admirueshme se do të jeshën e jona për një kohë, të kemi dhe do të na keshë për 5 vite, oj mësuesja më e mirë në botë. Me shumë dëshirë vi në shkollë, se ti më mëson, më edukon, dhe më tregon botën për mes teje, lulja ime mësuese. Të kam imaginuar shumë në ditën e parë që të pash, je e imja, nën e dytë dhe unë të dua. Unë i kom pregadit disa pytje, që më ndërë që janë shumë të mira, edhe po kom dëshirë se cilës për juve me adhon, edhe ju më më përgjith me sinceritetin më të më bën. A të filloj me Jarën? Jara, këto është pytja e ute. A me ndonë dikush për juve me u bë mësues? Unë mendoj që do të bëhem, sepse profesioni mësuesit është më i mirë dhe mëson nxënësit më lartë ti mësojnë shkronjat, matematikën dhe lëndët e tjera. Faleminderit. Mësuesja nëna e dytë, unë mendoj që mësuesja është nëna e dytë, se ajo të ndihmon me gjithçka. Ku je në shkollë, nëna nuk është aty, është mësuesja që të ndihmon. Rea? Cila mendon që është dhurata më e mirë për mësuesen? Unë mendoj që dhurata më e mirë për mësuesen që ta respektojmë, ta dëgjojmë, sepse mjaft e ka vështirë që të kujdeset për në një kohë për 86 fëmijë. Kur dhe Rani, sa kjo është pyetja jote? Faleminderit, shumë shohim se çfarë pyetje. Oh, pyetja jam çën ka kjo. A është profesion i lehtë? Unë mendoj që një prej profesioneve më të vështira në botë është të qenurit mësuese. Sepse jo shumë mirë thatë, do të thonë është nana jonë e dytë, është shoqja jonë, është shoku jonë, momente caktuar me ka kur ndoshta na mund të më pas një problem në shtëpi.
Po kur vim në shkollë, ja tregoj mësuesës edhe ajo kujdeset për neve. Apo, domethënë, shpesh herë nile dha timi mësuesës në flok, të tritet zemra. Prandaj unë mendoj që është profesioni më fisnik, edhe është profesioni më i vështirë në botë. Edhe na çdo ditë më shumë duhet me i respektu mësuesit tan. Jo vetëm mësueset, po edhe mësuesit. Edhe po fillojmë as pari me Jarën. Un jam 8 vjeçë, quhem Jara Saçipi, jam në shkollën Fajkonica. Mua më mëson mësuesja Floria Recaj, ajo është shumë e sjellshme, ajo ka aq fort sa na mëson nive pa u ndalur dhe ne i mësimet i kemi mësuar nga ajo, sepse ajo na ka mësuar ne shkronjat, alfabetin, fjalët, rrokjet e këto gjërat më të zorshme që janë. Dhe në lëndët e tjera, në gjuhëmtare dhe në matematikë e në lëndët e tjera. Ajo nga një herë, ajo ka flokë të bardhë, ajo nga një herë vëshet edhe bukur, edhe nuk lodhet kur. Lyhet ka sytë shumë të bukur, është e bukur me gjithë trupin dhe është shumë e bukur. Ti çfarë përshkrimi fantastik i një fëmiu 8 vjeçar për mësuesën e vet. Sira? Unë jam Sira Ramani, 9 vjeçare dhe unë e kam shkollën në Meta Bajraktari. Mësuesja ime quhet Hidajete Ramaj Bajraj. Ajo është një mësuese shumë e mirë. Ajo është shumë e bukur, e kujtesshme me ne, dhe kur nuk lodhet na mësonive. Ajo i ka flokët ngjyrë të kuqe dhe i ka të shkurta. Ajo të gjithë senet e zorshëm na lehtëson. Dhe këtë që i ka mësuesja jote, apo? A do me përshëndet mësuesën për këtu? E bu me dur? Reja? Unë kam emrin Rea Mushove, unë jam në shkollën këtu në shkollën Naim Frasheri. Mësuesja ime quhet Teuta Shushka. Ka flokët e shkurtë dhe zeza, e ka qef shumë të vishet me ngjyrën e zezë, dhe se ngjyrat i shkruajn shumë. Ajo është e butë me ne, na mëson shumë në lëndën në histori, që matematikë, njërë dhe natyra e të gjithat tjerat. Ajo është shumë të ashën ndaj ne. Normalisht që është lodhet me ne, sepse nuk është e thi, nuk është e thjesht puna e saj çdo ditë me nuk e di se sa fëmijë. Ajo është një nga persona, sikur mami im i dytë, është një nga persona që unë i shof i që i admiroj. Fjale, bukur kjo admirim, apo për mësuesen? Po, pra. Shumë bukur. E ju, a mos keni ndonjë pyetje për mua diçka? Kush është mësuesja jote? Mësuesja eme është pra mësuesja Melihate Sina, sepse unë kam kryer shkollën këtu në Naim Frasher, shumë moti, viteve të 10-ta, unë jam regjistruar në klasë të parë. Edhe në klasa jonë kemi qenë shumë të lumtur që kemi pas mësuesën Melihate, sepse ka qenë mësuesja më e bukur në shkollë. Edhe kur dilim në fotografi, shpesh e kemi marrë fotografinë edhe kur kemi shkuar me nai te halla ose te doja kemi thonë, a pishëm mësuesën? E, kjo mësuesja më është më e bukur se krejt. Nai, domethënë si fëmijët ose kur kom qenë si vajzë e vogël, gjithmonë ti ke pas shef se nana është nana. Po mësuesja ka qenë diçka, ka vesh do fustana me pika, do fustana të bukur, ka pas trupin e bukur, ka ditë mirë rregullu flokët. E flokët mësuesja e marr kë herë pas here, kështu të kapën në lart. Edhe na u gëzojshëm, u lëndrojshëm shumë që kjo është mësuesja jonë. Gjithmonë kemi dalë. Ajo çka mua më kalon përshtypjet e mësuesja ka qenë që na ka eduku, me ditë me majt na trupin mirë, me ditë me kujdes na për veten tonë, me ditë me pas tash kam fëmijë të rritur, sepse jam grua e madhe, mi po kur kemi qenë në shkollë nuk është dashur me pas fëmijë të rritura, nuk është dashur me pas fëmijë të lyme me llak, sepse na jemi fëmijë të vegjël, nuk bën as me u grimu as kur gjë. E këtë kët edukat na ka dhënë mësuesja. Na ka tregu edhe në klasë, kom qenë në ulën kështu rendin e mesëm, edhe kom qenë në ulën në fund, sepse deri vonë kom qenë vajza më e gjatë në klasë, edhe na ka mësuar që duhet me nejt drejt. Shumë, bëke, Anisa, drejt, ta ka kështu. Por atë mësuesja me nejt drejt, sepse na nuk, aja nuk ka qenë urdhër, po ka qenë diçka që mësuesja na ka tregu që duhet me majtë shpinën drejt për shkak shëndetit tonë. Pra, shumë bukur e thamë na këtë këtu, që ka qenë ka mësuesja, përveç mësuese.
Nam e dytë. Apo? Po. A bën një pyetje për ty? Po. Cili ka qenë momenti ku ti e ke lumturuar mësuesën tënde që ke marrur pasqe në testin të gjuhës anëtare ose lëndëve të tjera? Gjuhën shqipe kom dashur gjithmonë shumë, edhe kur kom shkruajt bukur, sepse unë kom shkrimin shumë të bukur, por natyrisht që këtë mësim, këtë shkrim ma ka mësu mësuesja, se më ka thonë Anisa mos dil prej vis, edhe kur kom marrë shkrim 5, që kom qenë shumë e lumtur, dhe më duket që edhe mësuesja që atëherë është lumturuar më shumë me mua. Anisa, unë në vitet e 67 kom dalë mas pare në punë dhe kom fillu hapat e parë të punësime edukative arsimore i kom bo ose dhënë në një fshat në afërsi të Gjakovës, quhet Rogov. Aty kom punu për në 7 vite me radhë edhe i kom gjerë jo 2 gjeneratat e plota, por në klasën e tretë u detyrova me lanë, me ardhë në Prishtin. Prej aty më ndej kom ardhë këtu edhe këtu gjeneratën e parë e kom pas një gjeneratë shumë të mirë, shumë të mirë, por kjo shkollë ka qenë shumë ngarkume me nxënës në atë kohë. Ka pas diku afër 2000 nxënës. Me katër ndrime kemi punu dhe i në orën 7 në mbrëmje punohi në këtë shkollë. Kujtohet pësu se që shpesh ndrimin e fundit, po? Ko marrë në ora 4, dhe në ora 7, që kom shkur që ka qenë natë. Ka qenë natë, që ashtu është. Edhe deri sa u bëhë shkolla Ismail Qemajli, aty e i theshin ju si Brostito, kjo shkollë ka punu, qysh me thonë, me fuqit të madhe, si një armat ka qenë. Ma herë t'ju nga të regu që nxënës të juj shpesh ishin në televizion me edhe kanë të arritura. Qëfa ndjenjë është kjo për ju mësuesit? Shumë ndjenjë bukur. Se ta që i pajtore të dojnë dhe i ju? Unë nuk mundem me i kujtu të gjithë, por tash, ata që kanë arrit në artë, apo në muzikë, ose me një lami tjetër e cila ka të bëj me mediat, ti e shefate, edhe e kujton ma shumë kiqasje, si kur me thanë. Kujtohen edhe detalet e ti kur edhe ka shkru shkronjat e para, edhe kur ka arrit mandej me qeni zoti i nëndë landve në klasën e 4 ose të 5 ma vonë që u bo dhe ushtu edhe klasa 5. Është një përjetim i jashtëzakonshëm. Pse se ju i keni 3 djemë, të më tonë të 3 djemëve ju vetë keni qenë edhe nane dhe mësusë për ta? Ju e treve, dy. Dy vetë, po. Edmondit, Matmadit, gjenerat e parë këtu, po. Në qëtë shkollë. Edhe Arbrit të tretit, i cili ka qenë shumë në halë të madhë që ka pas nane në mësusë. Se nuk dëshëran te. Kur vishim që tu kry rrugës, se më thonë të mamër që ma dorën. Mësë mi pa shokë që për vjen me nane në shkollë, me mësusën nanë. Po, është dhe vështirë me i mësu fëmi tu, sepse une kom qenë e pa drejtë ndaj tëre. Une si kom pranu në klasë që janë fëmi të mi. Edhe kom pas edhe një averzion ma shumë. Me bo një gabim më të voglin, dhe një mi ka qenë për ata dëfish ma i madhë. Dëfish ma i madhë. Se desha t'ju pës edhe për një fest tjetër që lidhe, dhe më thonë, 8 marsi. 7 marsi, 8 marsi janë dy festa për afërta njëra me tjetërën? Po, të afërta edhe gjdo herë jemi përgatit për këto dy festa, për 7 edhe 8 marsin. Edhe kemi përgatit programe, mos them ashtu kolosale, por të bukura, të thjeshta edhe ma të shkurtëra, sepse gjithni duhej të mendonim me elshu klasën, se vinë të ndrimi tjetër. Nuk kishim ndoni teatr të vogër, ndoni hapsir, ku mund t'i qfashnim programet tona. Por gjithni përgatitjet kanë qenë prezente. Edhe dëshira nxënësve, por natërisht organizimi mësuesës. Arsimimin kur je i edukuar e merë ma letë. Mëse urime shtatë marsit! Faleminderit, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Oh, sa bukur.
Kjo shkollë kishte shumë talent. Tani do të shohim edhe disa punime të nxënësve. Përshëndetje, unë jam nxënës e shkollës Nain Froshëri këtu në Prishtinë, quhem Anea Bloca, në klasën e 8. Këtu jemi në një këndë shumë të rëndësishëm të shkollës, i cili është këndë e historisë, ku na do më thonë përgatisim edhe i ruajmë gjonat shumë të rëndësishme që kanë ndjek ndër vite kulturën edhe vendin tonë. Po ashtu, duke falendëruar edhe arsimtarën që do më thonë çdo ditë na motivon për me ruajt traditën tonë dhe na ndihmon me siguru gjonat që mi prezantu edhe mi punu. Tash, unë po ja jap mikrofonin. Unë jam Leona Biloli, jam nga klasa 8-3. Këtu kemi Tpinin, e cila është vegël nga e përpunuar nga vendora e njerëzit, e cila shërben për përzierjen e gjalpit. Këtu kemi po ashtu edhe lugën e drurit, e cila edhe kjo po ashtu është e përpunuar nga njeriu. Unë jam Enea Esharnica, jam nxënëse e shkollës Nain Froshëri. Sot po ashtu kemi dhe veglat të cilat janë përdorur gjatë shekullit të 19. Është sitja dhe furka që është përdorur për të kurrën e leshit. Po ashtu kemi dhe shumë gjëra të tjera të cilat janë gërshërët, veshja tradicionale e shumë gjëra të tjera. Unë jam Naula Kryeziu nga klasa 8-3. Vazhdojmë tek DFP, cili është punuar nga vetë së gjyshri tonë me duar dhe me dërasa në pamundësi ekonomike. Ky DFP është përdorur për të posalindurit nga fshati i Kapës. Pastaj këtu kemi teqin e madhe, cilin e kemi paraqitur në orën e historisë. Kemi bërë pundore dhe kjo teqe ka të bëj me historikun e vjetër të qytetit të Gjakovës. Kjo pra ishte ekspozita jonë që kemi përgatitur për ju sot. Faleminderit shumë për kohën. Gjitha kjo është bërë në kushte pandemie. Përshëndetje, unë jam Dina Nushin, nxënëse e klasës së 9 të shkollës Nain Froshëri. Këtu është jetë një projekt që kam punuar ekipi i njërë ndryshe. Ky projekt ndryshe quhet edhe Arti i Mendonit, i cili është punuar me stiropor dhe me ngjyra. Me këtë ekip kemi punuar edhe projekte tjera, si që janë edhe string art, që punuan me fije të perit. Kjo është një projekt i cili është punuar me fije të perit, apo ne ndryshe që quajmë string art. Ky projekt është, domethënë, du të ketë pak durim edhe është një prej teknikave më të lehta. Ka edhe projekte tjera më të vështira që janë edhe portrete, domethënë. Kjo e kemi fillu me gozhdimin e bazës, me gozhdat këto. Edhe perin e kena e kemi tërhequr nga, domethënë, dy anët e kundërta. Dhe kemi vazhduar derisa këto dyja janë bashkuar me një pikë. Këto, për shembull. Edhe kjo e kena përsërit disa u formua edhe ky projekt këto. Pra këto mundën me bu gjithkush, nuk është shumë e vështirë edhe s'nevojitet një talent special. Me ditë teknikën apo? Po, nuk janë teknika shumë të komplikume. Edhe kjo është një prej mënyrave tjera të gozhdimit. Kjo është në formë trefit, po kjo ka mënyra ndryshme. Edhe kjo është, domethënë, një teknikë e mesme, do më thonë, nuk është shumë e vështirë dhe mund, do më thonë. Qka mendoni të ardhmen si grup me art pak më ndryshe, me ata dy arkitektë të cilët e kanë themelu këtë grupin, me pas në një ekspoziti po? Po, kemi mendu edhe e kemi edhe kabinetin tonë, i cila i kena edhe mjetet edhe projekte tjera ndryshme, edhe kemi mendu edhe e kemi planifiku me bu edhe një projekt matë madhë që është, kena, dhe me thonë, hynishën në Fran me këtë teknikë. Mirë u pafshin!